Përshëndetje miq. Mirëseerdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do përgatisim pasha qofte. Ktu kam një filxhan kafeje me oriz, do ta laj dhe do ta zijm për gati 10 minuta. Domethënë orizi të jetë gjysmë i zier. E vendosim në tenxhere. I shtojmë pak ujë dhe e vendosim për të zier. Orizin e përgatitëm gjysmë të zier e vendosim në tas. E hapim pak të ftohet. Këtu kam një qep, të përdorim vetëm gjysmën e qepës. Qepa është pak e plot. Ndaj të përdorim vetëm gjysmën. Do ta grim në grirës elektrik me qëllim që të grihet më imët. Këtu kam një tufmen energjik, i bashkoj me qepën. I bashkoj me orizin. Këtu kam 300 gram mish të grirë viçi nga vlezrit allgjata, është mish i freskët dhe tepër cilësor. Kam 2 vezë do shtojmë të qoftet vetëm të bardhën e vezës. I shtojmë pak kryp. Nuk mungon edhe piperizi. Fillojmë të i bëjmë një përzierje me dorë. Mirë është që brumi i qofteve të pushoj për gati 20 minuta. E lëm të pushoj për 20 minuta. Tu kam pastruar 2 karota. I presim karota. I prem karotat në kubik. I vendosim në tenxhere. Shtojmë një koncentrat pule, një litër ujë dhe e vendosim në zjarr. Kemi një tufë me majdanos, e presim dhe majdanosin ta kemi gati. Edhe qoftë ti lam të pushonin, vendosim pak miell në një pjatë. Nëse brumi do jetë i butë, atëherë mund t'i shtojmë edhe brumit të qofteve pak miell. Kagim duart me vaj. Dhe fillojmë të kryojmë topta të vegjel. Ka tisa një kokorare. Qoftët i kemi gati, i shtojmë në tenxherën ku zjejmë dhe karotat. Shtojmë të shtojmë qoftët një nga një, pa edhur pjesën e miellit që kemi në fund të pjatës. Dhe qoftët që kemi të pjata tjetër. I vendosim kapakun dhe i lëm të zijm për 20 minuta. Ne të përgatisim salcën. Tu kemi një limon. Marim lëngun e një limoni.
Shtojmë në tasë 2 të verta të vezës. Shtojmë limonin në pjatën ku patëm të verta të vezës. Shtojmë vaj ulliri. Krip, më pak se një luk çaj me krip. Piper i zi. Trilitër me kos. Shtojmë dhe majdanozin. Tesit. Do të rrisi më pak se një luk gjelle me miell. Do t'im në kokë, që mos të rrezikojmë mielli të kthehet në kokrriza. Shumë pak ujë. Mielli u tret tërësisht, natyrisht nuk është kokrriza. Salsën e kemi gati. Me të kancirë, natyrisht edhe karotat janë zbutur. Salsën e përgatitur me kujdes. Të bashku dhe 5 minuta dhe më pas i largojmë nga zjarri. I lëm të zjejmë. Oj, të vloj. Edhe lëngu ka marrë një par trashësie. Është momenti për ta larguar nga zjarri. E largojmë nga zjarri dhe e shërbejmë të ngrohtë. E supës është kjo. Rrisht pak majdanoz. Jon këtu përfundon. Është një supë që mund të përdoret me një larmishmëri i perimesh, mund t'i shtoni edhe kungull edhe presh, por mund të bëj edhe pa perime fare, thjesht me qofte, me miellin, limonin, kosin dhe bëj të përeshishme. Këtu receta jon përfundon. Është një pjatë e plotë, e shishme, natyrisht dhe plotë e përplotë vlera ushqimore. Kjo ishte edhe receta jon për sot. Faleminderit që më ndiqni.